Kusnu koshta s'nuk petu, s'ki ku, me shku. Qatua jom tranu, a veç ko që jom t'u lu. Po këm qef me natistu, po këm qef me t'saka tu. Se rëbeli ta ta mata t'von hore. Vetit s'tyrin jam more, del na dit kur një milion vet ta kanë për mund vore. Hiq album, hiq spot ton, ku që zi me zemën. Kej shqiptaria është mal temën. Kosova, Shqipëria, Malsia, Macedonia, Gjavadani, Ria, Via, sa madhe Shqipëria. Besot që ju këm trem, jallë tri dhe ato men. Alo nuk bu në sene, juve kejtve pju dhen. Pat këtë qisht fjallë të juve si plumi kilat në pancir. Ska refekt, bërë flej.